zbriti për erë të parë këtë të hënë nën kuotën e 100 lekëve në kursin zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Rënja që nisi prej muajit maj, sipas eksperteve, shpjegohet me fluksin e lartë të turistëve dhe investimet e huaja në blerjen e pasurive të patundshme. Për herë të parë, kursi zyrtar i Bankës së Shqipërisë e pa monedhën evropiane euro nën kufirin e 100 lekëve. Edhe pse në tregun e lirë valutor kishte disa muaj që ky kufi ishte thyer, tashmë rënja e monedhës së përbashkët evropiane është konfirmuar edhe zyrtarisht. Në përditësimin e fundit euro këmbehet me 99.95 lek, duke vendosur një minimum të ri historik. Prej vitit 2020, kursi i këmbimit euro-lek ka rënë pothuajse me 20%. Rënja e fortë e euros nisi që në muajin maj, por disa ndërhyrje të Bankës së Shqipërisë bën që në kursi i këmbimit të stabilizoj. Në një dalje publike pak ditë më parë, guvernatori Gjenc Sejko tha se situata ishte e qëndrueshme dhe se po mbahej në vëzhgim nga Banka Qendrore. Ekspertët thonë se rënja e euros është ndikuar nga fluksi i lartë i turistëve të huaj në kulmin e sezonit turistik që po sjellin valutë në vend dhe nga investimet e huaja, sidomos në ndërtim dhe blerje pasurisht patundshme. Rënja e euros ka edhe efektet e saj negative tek eksportuesit dhe fasonerit. Të fillimjavë leku u forcua edhe ndaj monedhave të tjera të huaja. Dollari amerikan këmbehet me 91.47 lek, ndërsa paundi britanik ka zbritur në 116.66 lek.